ka kosh ka s'ka këto 2 vite. Nuk ka privatizim të fabrikave dhe tokave shtetërore me 1 euro ore. Partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosje ka publikuar edhe një video tjetër në rrjetin social Facebook, duke akuzuar qeverit e kaluara për keqpërdorime. Në atë video, përveç politikanëve, shihen dhe figura nga bota e biznesit. Zëdhënës i për media nga kjo parti Arlin Mandjuka me mburje po të regon ndikimin që pati kjo video në opinionin publik. Ai madje sugjeron që kjo gjysmë video të dërgohet në Oscars 2023 për ta përfaqësuar Kosovën në garën për dokumentare të shkurtër, për shkak se si thot ai për të u diskutua katror në debate televizive. Por profesori nga Universiteti Agder Abit Hoxha këtë video e ka quajtur propagandë shtetërore. Sipas tij këto veprime po bëhen për shkak të mungesës së suksesit të qeverisë Kurti. Kjo është definicioni i propagandës shtetënore. Propaganda shtetënore është një informatë e cila futet si kurse me injeksion hipodermik në venat e audiencës. Kjo video është një farë forme zavendësim i suksesit. Po të kishte sukses, po të kishte veprimet e sukseshme të kësaj qeverie, nuk ish pas nevoj me bëni këso video. Ndërkaq, profesori i Departamentit të Gazetarisë në Universitetin e Prishtinës, Alban Zeneli, thotë se nga kjo video e publikuar, po paraqitet vetëm një raun e medaljes, dhe ai mes tjera është elemente shumë të fuqishme të propagandës. Është një video në cilën paraqitet një raun e medaljes, pra disa dhëna të nxjerrë nga konteksti, që pa dyshim janë elemente të fuqishme të propagandës. Në këtë kuptim, synimet me të cilat që mendoj që i ka pas Vetëvendosja me këtë video është me unifiku një farë forme elektoratin e vetë, pra nuk ka synim me fitu njerëz të ri me atë video, po synimi është me mbajt të lidhur përmes një ideje të luftimit të krimit dhe korrupsionit që kanë pas, sa kanë qenë në opozitë. Lidhur me këtë video të partisë në pushtet ka pasur reagime edhe nga opozita. Ish-kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti publikimin e videomontazhës nga Lëvizja Vetëvendosje ka quajtur fashizëm politik. Universiteti nuk përjashtohen nga Enxha. Institucionet nuk shantazhohen më nga sindikatet partijake.